Gajun Dietrix pasëndarjes tek ftohja me Ariolun dhe konkurentet të tjera, Monika i tregon të gjitha. Ditën e sotme aktoria dhe ish konkurentja Big Brother VIP Albania, Monika Lubonja, ka qenë ftuar në një emision, ku ka ndarë disa detaje se si po shkojnë misit e kryuara në Big Brother VIP Albania pas përfundimit të spektaklit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Teksa tregoi se ishte ftohur marrëdhënia me Ariolën, Monika përmendi gjithashtu dhe Beatrixën, për të cilën tha se ishte më e qetë tashmë. Kam parë ndryshim të ftohut me Ariolën. Kafe nuk e kemi pirë ende, por kur ta pim do kemi shumë gjëra për t'i thënë njëra tjetrës. Nuk kemi takuar ende me Donaldin, jam takuar me Trixën e parë që ishte më e qetë. Kemi qenë në ditëlindjen e Big Mamës, por nuk kam patur ndonjë takim. Me Fifin jam takuar normal, jashtë ne do e shohim se kush ka bërë loj dhe kush jo, është shprehur Monika Lubonja. Që nga përfundimi Big Brother VIP Albania është diskutuar shumë marrëdhënia mes Monikës dhe Ariolës, që u duk sikur u kris pas daljes tyre nga gara e Big Brother VIP Albania.